Po virozat të radhë rajtlish kanë qenë shumë agresive, më them, që nga periudha e 15 ditorit edhe të gjithë periudha e janarit, ne kemi qenë në një situatë me rritje të rasteve, të vizitave, të pacientëve të vegjël që pariqit e shëntenet të këtë rriturve, se ka qenë thuaj se gjithë kategoria e popullatës e prekur, po... Ka të vegjël në këto momente që janë në gjendje të rënduar? Të vegjit janë ende, me simptoma, në fakt, sepse tek të rriturit në këto ditë të shkurtit, po vëmre që ka një kap, një lloj zbehje të numrit të rasteve të personave që pariqiten tani, ndërsa tek fëmijët nuk e shohim të situatë, vazhdojmë në fakt të kemi një situatë që është e rënduar edhe me atë që ju tha që simptoma që në fakt rikthehen 2 apo 3 herë brenda një muaji. Ne kemi parë fëmijë që janë kthyer tek ne me të njëjta simptoma edhe me temperaturë që ka qenë shumë persistente 2 apo 3 herë brenda një muaji. Për çfarë temperaturë? Flasim për temperaturë shumë të larta. Kemi parë në këtë virus temperaturë që kanë shkuar 39 40, kanë kaluar dhe 40. Tek fëmijët. Wow. Tek fëmijët që kanë qenë shumë persistente, ka qenë shumë vështirë dominimi me paracetamol dhe ibuprofen, kanë zgjatur ditë, ne kemi parë situata që kanë shkuar 8 ditë apo 9 ditë dhe temperatura ka qenë 38 apo 39 dhe ndërkohë nuk kanë pasur asnjë lloj simptomatike.